Nga 38 në 50 pika u shëndrua rendi ditës në seancën e sotme të Kuvendit të Kosovës. 12 pika u shtuan përmes mocionit procedural të propozuar nga vetëvendosje, por ky vendim i shumicës parlamentare pasoi me protestën e tripartive opozitare, të cilat në shenj paknatësie nuk i votuan marrëveshjet ndërkombëtare që kërkojnë 80 vota deputetësh. Edhe seanca e sotme u përcoll me përplasje mes taboreve në kuvend, ndërsa nuk munguan as lavdatat e as akuzat. Qeveri që i dha shpresë vendit në këta muaj qeverisje e quajti nën kryetarja e kuvendit Saranda Bogujevci atë të drejtuar nga shefi i saj në parti, kryeministri Albin Kurti. Me këtë fjalim nisi edhe seanca maratonike e kuvendit e këtij 24 dhjetori. Republika e Kosovës përshëndrohet në një partner serios që ofron siguri, zhvillim dhe paqe në rajon dhe më gjerë. Në bashkëpunim me partnerën ndërkombëtar ne po e godasim krimin pa dallim etnie. Por për liderin e AK-s në opozit, deputetin Ramush Haradinaj, qeveria aktuale është më e keqja në historinë e Kosovës. Qeveria e parë që kam rri me kriju mosbesim, pra mosbesim, shkajshëm, me shtetet bashkume të Amerikës. Qeveria e parë që kam rri, pra me e dorëzu Kosovën në duar të disa zyrtarëve evropian në çështjen më të ndihshme të veten, pra përballjen me Serbinë. Pa aftësinë në qeverisje, sipas deputetit Ferhat Shala, pushteti e dëshmoi me krizën energjetike. I themi kryeministit që duhet urgjentisht të lirojnë nga detyra një pjesë të kabinetit të tij që mbulojnë sektorin e energjisë. Të shpallë gjendja emergjente të jashtëzakonshme në shtetin në legjislacionin fuqi. Me 38 pika në rendite, nisi seanca plenare edhe 12 të tjera u shtuan me mocion të vetëvendosjes për çka nxiti reagim të ashpër opozitar. Më shumë se 30 minuta konsulta nuk prodhuan dakordim dhe vendimi i pushtetit që rendi i ditës të bëhej 50 pikësh, solli vendimin opozitar që të mos merrnin pjesë në votimin e marrëveshjeve ndërkombëtare që kërkojnë jo më pak se 80 vota deputetësh. Nuk do të marrin pjesë në votim fare, si rezultat i një shenjë në shaj paknatësie në raport me devijimin që po i bëhet agjendës parlamentare pa konsensus me opozitë. Po për shkak të sjelljes dhe të komunikimit të kryetarës së grupit parlamentar televizijës vetëvendosje, në emër të grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike deklaroj, nëse sot i qit një marrëveshjet ndërkombëtare në votim, ne do të votojmë kundër. Po ndodhin disa probleme që kur po dakordohemi që aty kur po vim te ti me diskutue, po dakordohemi për disa çështje, atëherë kur po vim në votim çështjet po ndryshojnë. U diskutu për mungesë të mbajtjes së fjalës. Kush e thot Besnik Tahiri? Konsistent në tradhti të vazhdueshme të marrëveshjeve. Leçi pa kur far niveli profesional e kolegial del e rang ton foltore. Po munohet me e përmbush, munohet me e përmbush një agjendë saj që në fakt nuk din me bo. Megjithatë, ishte një pikë tjetër në të cilën deputetët arritën pajtueshmëri. Debati për krizën energjetike në vend i paraparë si pikë 38 u zhvendos për të martën e javës që vjenë.